Fjalë e fundit, lam tu mira, po këndon Altin Shira, jom i omël, jom i omël, jom i omël si shërbet, qonë si unë, më qonë si unë. Ku është gami? Wow, zoti ma! Kush po këndon të mi? Ua, po unë o Fredi, unë edhe ti tani. Unë? Po, unë- Sa zot të bukur që kemi! A, pra, O kotelja ime Igor! Wow, miau! Mo, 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 mo. Aman, o zot o Fredi, o Fredi, mos po përgrodhel kaq shumë, se llastohem unë pastaj. Mos mu llastomi se kush të mban me lëpirse edhe me akullore. Oh, të kam llastuar keq unë ty me çumçakiza turbo. Oh! Oh! Uas, si o zërin kështu me? Ua, sa zot të bukur që kemi ta. Ashtu, ashtu e kam, se model nga shpirti, nga zemra, më buro nga zemra. Ku ka gojë zemra mi? Po si, po si, ka gojë, ka gjitha të gjëra, të gjitha të gjëra ka Të zemra. gjitha i ka zemra, ë? Aha. O, ç'vajzë vagabonde që jemi, ku të rri mendja? Po pse je Po, kështu, mi, pse ashtu, je ashtu kështu? jam, unë vagabonde jam, unë vagabonde, po. Po unë jam shumë e lumtur, o Fredi, se në të dy bashkë do ikim për muaj mjalti. Muaj mjalti? Aha. Po unë jam me diabet, mi! Po ku e hap mjaltin unë, mi? O Fredi! Po. Po, ky është mjaltë që ta shëron diabetin, Fredi. Oh? Po. E ku? Do ikim në një vend shumë të bukur, në një vend të mrekullueshëm, në vendin e ëndrave tona. Ku, mi? Në Durrës. Ua! Po, në Durrës E çfarë do bëjmë ne atje? Atje do të zhvishemi, do shtrihemi në rër. Nuk shtrihem në rër unë, mi. Pse? Më bëjnë lulet me rër, nuk duroj dot unë. Ua, po prit o Fredi, prit! Se pastaj kur ta hypja i afshi madh, ajo nxehtësia madhe, do të çohemi. Do çohemi edhe të shkojmë në det se më bëhet qiqi. Apo ja? Po jo, Fredi, nga nxehtësia madhe ne do shkojmë në det, edhe pastaj. Edhe pastaj do iki se s'duroj dot më unë. Po pse? Po shumë i ftohtë mi. O kjo. O Fredi, po mirë pra, nuk të Po ku pëlqen do këtu? shkojmë pra, Ikim në ha? Turqi. Ku mi? Në Turqi, ma. O, që femër perverse. Po mirë, mo Fredi, kemi variante të tjera, kemi Monte Carlo, kemi Karaibe. Vetëm në një vend të rri mendja aty. Vetëm të qefi. Po pra, aty më rri mua, Po ç'të ikmi bëjmë se të shkojmë atje ne. Ne do shkojmë në Shqipëri, po shkuam. Ua, ku do Do shkojmë në një vend të bukur. Ha? Në një vend që po tund malet. Ua! Në një vend që po tund dheun. Ua! Në një vend ku ka male të larta, pyje të thepisura. Ua! Lumenj të kulluar, brinja, gorgje. Edhe çuka. Aty të rri mendja, çuka, çuk. Që ke këto me? Jo, mi jo, në një vend të bukur, ku do jemi vetëm unë, ti dhe ai vend i bukur. Ua, Fredi, ama. Atje shkon edhe Josefina Topalli, për pushime. Ajo këngëtarja famshme. Jo, ajo saldatoria. Po shtua mi, ajo është kryetarja, e di ku do vemi O, mi? Fredi, ma thuaj, të lutem se mezi po duroj. Do shkojmë në rrugën Durrës Kukës. Ashtu, ë? Aha. E po mirë, aty shko veti, shko me Lul Bashën, se unë nuk vi aty. Me Lul Bashën? Po, u, ika tani. Ua, me Lul Bashën. Ua, Luli, më ka marrë borxh dielin të lagja dhe s'ma ka dhënë akoma. Elsa, hajde këtu me, Elsa.